Forcat rebele që kundërshtojnë regjimin e Bashar al-Assadit në Siri kanë marrë kontrollin e pjesës më të madhe të qytetit të Alepos, i dyti më i madh në vend. Rusia ndërmori sulm ajrore në pjesë të Alepos gjatë natës dhe në orët e para të së shtunës, për herë të parë që prej vitit 2016. Sipas observatorit për të drejtat e njerëzit në Siri me bazë në Londër, mbi 300 persona përfshirë rreth 20 civil kanë humbur jetën që prej nisjes së trazirave ditën e mërkurë. Kjo është ofensiva më e madhe kundër qeverisë siriane në shumë vite dhe e para herë që forcat rebele arrin në Alepo, që kur u dëbuan nga ushtria në 2016. Aeroporti i Alepos dhe të gjitha rrugët që çojnë në qytet janë mbyllur sipas burimeve ushtarake. Rebelët arritën të pushtonin shumicën e qytetit pa u ndeshur në rezistencë të rëndësishme, e siç raportohet nuk pati përleshje teksa forcat e regjimit të riqeshin. Më herët gjatë së premtes autoritetet thanë se kishin rifituar pozicione në një numër fshatrash në Alepo dhe Idlib. Pas ofensivës së nisur nga milicia aleate, video të postuara në një kanal të lidhur me grupin militant islamik Hayat Tahrir al-Sham tregojnë luftëtarët rebel teksa lëvizin me automjete brenda qytetit. Më shumë se gjysmë milion njerëz janë vrarë gjatë luftës civile, që shpërtheu pasi qeveria shtypi protestat pro demokracisë në vitin 2011. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se sovraniteti i vendit ishte nën sulm dhe shprehu mbështetjen që qeveria siriane të rikthejë me shpejtësi rendin.